që për te asoj, besoj që nuk i ban der kryeministrit të bëj të shpikar mikun, sepse është shumë, jo, është shumë egoiste, është shumë jo empatike me thonë, po, qka aty n'aj non Rome, a n'aj non Sërbe, t'i shkon shta zonë. Po. Ku e kena tani armikun? Cili është armiku këto tani, zoti kryeministr? Do t'a pysim zotin Kurti. Po t'ishte ajo zonja aty, ajo nona shtatë zonë, t'ishte Rome, t'ishte Sërbe, qytetare kësoj republike, Bosnjake, Turke, Bosnjake, pale çka, Nepalas, e Nepalit. Qa do t'thoshte kërë ministri? Ku ta do t'a gjente zoti kërë ministr? Armikun e zëjër. Çka o kjo shqiptar, shne me këtë punën e shqiptarit? Tash po dash ka na, edhe kjo është mjellje e mrapshti me thonë, pa javë që vetë që kokakon shqiptare është gjyna që e ka vraj. Tash mos dali me konspiracion, kush do që ja kam bush me endin zotnis me vra grun. Me gjitha shtë... A mund tjetë se kur të zakonisht si ka nikur këto? Nuk besoj që i ka ikur. Nuk besoj që zotin e sotë e qëllim shmo. Ka ikur, por... Jo me dojnë që është e qëllim shmo. Jo, me dojnë besoj, nuk e supozime. Po jo pre nuk fitohet, nuk kalkulohet. Nga mizore, në që se kalkulohet politikisht. Pas politikisht me sushke... Nga rast mizor si i këtil, kalon në bizaritet. Kjo është trivializim, a peto është produkt, indikator, i pas sistem. Po, jo, betëm... Unë e pas duke mendu që aj e ka mendu kështu, e ka mendu në formë shumë të thjerëzume, si një thirrje sensibilizim i masave kundër dhunës. Adin edhe tash ajo ndjenja shqiptare, dhe me këtë ne jemi shqiptare nuk vrasëm, a bashkë na që jemi shqiptare,